Pas shëtitores Taulantia në Durrës, ku ka nisur punimet dhe që pritet japin një pamje të re, ka nisur puna për rikonstruksionin e rrugës nga segment Hotel Arbri del Hotel Aragosta. Në përpjekje për të ringritur për të nisur sezonin turistik, që duket jo i lehtë pas ngjarjes së tërmetit dhe pandemisë së COVID-19, zhvillimi i turizmit në këtë pjesë të rëndësishme, siç është rruga drejt Curilave, do të përballet dhe me punimet në rrugë. Sipas tabelës shoqëruese orientuese që ka vendosur Bashkia Durrës si investitori dhe zbatuesi i këtij projekti, afati i realizimit të punimeve do të jetë 84 ditë. Donë se punimet po vijojnë me intensitet, me synimin që kjo rrugë të përfundojë sa më shpejt, ajo duket se nuk do të jetë gati as në mes të këtij sezoni turistik. Zona ku po kryen ndërhyrje parashikohet të tjetërsojnë hapësirën, duke filluar nga projekti Veliera dhe vazhduar me rehabilitimin e shëtitores Taulantia. Investimi në këtë rrugë me gjatësi 720 metra po kryet me fondet e Bashkisë së Durrësit me një vlerë prej mbi 14 milion lek. Dhe në këtë segment do të zhvendoset shtresa kryesore, duke i zvendosur ato me të reja, si dhe do të shtrohet asfalt i ri me një sipërfaqe prej 6980 metra katror. Sipas projektit, parashikohet që të vendosen dhe sinjalistikat horizontale dhe vertikale. Shëtitoria Taulantia në Durrës, e njohur gjerësisht si zona e Volgës, po i nështrohet rikonstruksionit, ndërkohë që të gjithë operatorët e turizmit, por dhe gjithë qyteti i kanë sytë drejt sezonit turistik.